Cilat janë kompromiset që ti nuk do t'i bëje kur, qoftë për raporte personale, qoftë për raporte profesionale, dhe që kanë të bëjnë me identitetin tënde dhe me ato që janë, po themi, gjërat e tua më të shtrenta dhe që kanë të bëjnë me të qenit grua? Unë mendoj që principet e dinjitetin tim nuk do ta lija në duart e asnjë njeriu dhe nuk do bëja kompromis. Përfshihet liria këtu? Përfshir dhe lirin, patjetër. Unë jam për një raport shumë të ekuilibruar, biles një kërkesë llogarie të moderuar, jo kërkesë llogarie që ku ishe çfarë bëre ditë. Po për çfarë nuk mund të pyesi ty bashkëshorti jot? Ose çfarë nuk mund të kërkoj ty bashkëshorti jot? Jo, se unë ndërpreva Inesin dhe kërkoj ndjes. Nuk, por se i dham shumë kësaj lirisë, si në fillim të bisedës me ju, liria. Shiko, liria është e moderuar. Se unë tani kam dhe një format publik në të cilin her pasere bje ndesh një qik me këtë lirin. Dhe kam gra që kërkojnë lirin. Dhe her pasere bëjmë këtë bashkë bisedim me to dhe i them, si e kuptoni ju lirin, zonjë? Pra, në kuptimin, çfarë kërkon nga ky bashorti që t'ju japi liri? Po ja, thot ky, nuk më lë për shumë të shkoj tek prindrit, ta zëm. Apo nuk më lë që të punoj. Apo nuk më lë që unë të mbaj një telefon celular. Po, këto janë privime. Janë privime personale, se ti te prindri do shkosh, po edhe një gjë të bukur do shkosh ta blesh, po edhe do punosh, po më kupton, këto janë lirit të cilat ne grati kemi nevojë, por do të kesh edhe një raport me bashortin. Pra ti s'mund të ikësh të themi me orë të tëra jashtë dhe mos japësh të paktën vendodhjen se ku je. E njëjta gjë vlen për të dy apartet në momentin që janë në një bashkëtesë. Pikërisht për këtë, pra se tani ne duhet të frymëzojmë pak edhe respektin reciprok brenda familjes. Domethënë, në qoftë se neve tani këtu jemi frymëzimi i lirisë së gruas në kuptimin që hajde tani të prishim familjen se këto burrat nuk bëjnë, jo. Unë jam për këtë, në asnjë mënyrë. Unë jam për një liri, patjetër. Gruaja duhet të punojë, të kontribuojë, të ketë protagonizëm, të rrisë fëmijët, po dhe ketë edhe një protagonizëm më tej. Po të ndjekë këndrat e saj. Të ndjekë këndrat e saj ose të qëndrojë shtëpiake, siç tha dhe Rinda, po shtëpiake është një gjë shumë e nderuar. Një pjesë e madhe e shqiptareve sot nuk arrin dot të punojnë, sepse nuk kanë nga një fëmijë, po kanë nga 4 e 5 e 6 dhe normalisht duhet të qëndrojë dikush në shtëpi. Po respekti që i bën partneri është pikërisht gjendja ekonomike që i krijon bashortes, mundësia që i jep dhe asaj të ketë një lëvizshmëri, të themi të mundur brenda kushteve. Se tani ne flasim për kushte ideale, po Shqipëria këtu nuk është rrethi i bllokut të Tiranës. Në qoftë se ne do të bëjmë krahasim me para viteve 90, të flasim për atë frikën në thonjza që familjarët kishin dhe për mos të ndarë, është ky çmimi i të drejtë, dhe çmimi i të drejta, më shumë të drejta për gratë. I liris, pra, liria u keq kuptua në Shqipëri. Liria e nderuar është njësoj dhe me detyrimet. Ti ke dhe të drejta, po ke dhe detyrime. Pra ti nuk mund vetëm të kërkosh dhe mos japësh asgjë. Edhe do kërkosh, po dhe do japësh. Dhe këtu pasaj është edhe ajo dëshira dhe hecja përpara e një familje të shëndeshme dhe këto modele që ne kërkojmë për fëmijët. Unë jam nëna e një djali. Jam shumë krenare për atë djalë që kam bërë, pa dyshim. Kush s'është sot krenar për fëmijët e ti? Unë, për shembull, sot dua t'i them familjarëve të mi, jo bashortit, prindërve të ti. Ka qenë një ndim e jashtë zakonshme. Unë jam një grua që jetoj prej 20 vjetësh me prindit e bashortit. Seriozisht e ka? Pra, okay. Unë jetoj në një familje me ta. Nuk mi arënduar kur. Unë bile si kërkoj ndjesë atyre për mungesën. Nuk kesh këmbyrë dhe një rëllafe me vjetë, tani. Gjerat vogla. Sigurisht, po, pati, po ti këmben me vetën. Fjallë, jo me prindrit, pa tjetër, nuk diskutohet. Por ato kanë qenë gjyshër të jashtë zakonshëm për djalin tim, dhe unë jam shumë e lumtur që djalit i dhash mundësinë të jetonte pranë tyre.